SPAK ka përfunduar hetimet për vrasjen e ish punonjësit të policisë Santiago Malko. Çështja për ekzekutimin e babait të dy fëmijëve mbrëmjen e 27 gushtit të vitit 2019 ju është dërguar gjykatës. Të akuzuar për vrasjen e të rijut janë vëllezrit Leonard dhe Erlis Duka, si dhe antarëve të tjerë të grupit të tyre kriminal Ilir Selmani, Oltian Loga, Aleksandr Maxhaku, Fatmir Hyseni dhe Dritan Aga. Si pas prokuroris, motivi i vrasjes është përplasja e dy grupeve kriminale që ishin në rivalitet për aktivitetin e palishëm të lojrave të fatit. Nga njëra anë, vëllezrit Duka dhe njerëzit e tyre, nga ana tjetër ish polici Malko. Ekzekutimit të Santiago Malkos i paraprin dy ngjarje kriminale sipas SPAK. E para është ajo e datës 26 gusht 2018 në një lokal në kinostudio, ku u plagosën Eugene Hamajezi, Rovaldo Mumajezi e Ibrahim Durollari dhe autor dy shohe Santiago Malko. Ndërsa ngjarja e dytë është tentativa për vrasjen e Erlis Dukës. Sipas SPAK, pjesëtarët e grupit kriminal Duka në shenjë hakmarrjeje planifikuan vrasjen e Ervis Martinaj në maj të vitit 2019. Por edhe pse morën informacione për vendodhjen e tij, nuk arritën ta gjenin për ta ekzekutuar. Disa muaj më vonë, organizuan dhe realizuan vrasjen e ish policit të cilin e qëlluan për vdekje, teksa udhëtonte me automjetin e tij Mercedes-Benz në rrugën Gjanfize Kego. Si prova kundër të dyshuarve, renditën dëshmia e bashkë të pandehurit Blendi Teta, si dhe provat e ADN-së të gjetura në dy makina që u përdorën në vrasje. Policia ka zbuluar mbetje biologjike dhe ka përftuar përmes tyre disa kampion të ADN-së. Për të konfirmuar praninë të pandehurve në këtë automjete, ADN-të janë krahasuar me profilet gjenetike të prindërve të tyre, që kanë rezultuar të përputhshme. Ndërkohë nëna e Santiago Malkos ngri gishtin e akuzës ndaj personave konkret dhe akuzon policinë se po mbron klanin Duka. Bukuri Malko thot se vrasësit e të birit i ka para rrugëve të Tiranës, por uniformat blu si pasaj nuk i arrestojnë. Ajo deklaroi se gjakun e të birit do t'a kërkoj deri në Hagë dhe se nuk do i ndahet drejtësisë.